Zgjedhjet e reja Avazi vjetër. Shqiptarët e Luginës së Preshevës nuk arritën të pajtohen që të dalin me një listë të përbashkët për zgjedhjet parlamentare të 17 dhjetorit në Serbi. Sipas një rit krah, deputeti aktual Shaib Kamberi ka faj që tani ka dy lista. I ka bloku negociatet me të gjitha partitë politike duke këmbgul që mund të diskutojë vetëm për dytën e radhë kurse ai pari do të jetë ai dhe do të jetë i pa negociuar. Deputeti aktual Shaib Kamberi një herë shbart si koalicionet e shqiptarëve të Luginës nuk u përgjigj për këto akuza që po i bëhen nga rivalet politik. Ndërkohë njësit e zhvillimeve atje thonë se uniteti i munguar mes shqiptarësh është dështim edhe i Prishtinës e Tiranës. Nuk po dëshmojnë kapacitetet, do thot për të jo vetëm për të unifikuar shqiptarët e Luginës Preshevës, por gjithashtu për të hartuar një strategji të përbashkët, e cila do të ndikonte pozitivisht në përmirësimin e pozitës shqiptarëve të Luginës Preshevës. Problematike nga kjo ndarje është edhe sigurimi i ulseve në parlament. Ke marrë parasysh që tashmë edhe opozita në Serbi në për sondazhe duket se kanë fare fuqizimi dhe nuk është shumë e qartë se çfarë qeveria e re e Serbisë na pret. Për pastojat janë të vedeshëm edhe ata që ju futen kësaj gare. Kjo nuk është se e ndihmon shumë faktorin politik, do të duhen një numër shumë më i madh se sa pritshmëritë tona për të arritur rrugën për të pasur mos të kemi një deputet. Faktori politik shqiptar i Luginës ishte i ndarë dhe në zgjedhjet e fundit parlamentare në Serbi që u mbajtën në prill të 2022-s.